Në 8 maj do të jetë seanca e fundit kur gjykata e lartë do të thotë fjalën për dy deputetët Pierin Dreu dhe Arben Doka. Paftjarusi, avokati mbrojtës i dy deputetëve, nuk mohoi goditjen e bërë në drejtim të deputetit Gent Strazimiri, por kjo gjë nuk ka ndodhur për shkak të detyrës. Absolutisht nuk ka goditje për shkak të detyrës, po e theksoj edhe një herë, po jemi përpara një rraje të thjeshtë që më shumë kanë pas bërë me gjëra personale. Është një goditje që vjen në rastin e të mbrojtur nga unë, nuk ka goditje, sa i vetë në tim ka thënë që nuk është shprehu në pyetjen që është bërë me datën 17 korrik, që unë nuk kam djerë që të më ketë goditur deputeti Strazimiri. Më vonë, mbajti qëndrim në seancë që tha më ka goditë, se kështu ndoshta e kështë marë urdhin ose direktive nga partia vetë. Por tani, të ndodhë një ngjarje mes dy deputetëve të mazhorancës, një ngjarje jashtë sallës parlamentit, dhe të akuzohen goditje për shkak detyres, pa pasur asnjë lidhje fjalimi i deputetit Strazimiri me pasojën, pra ngjarjen që ka ardhur është një rraje e thjeshtë, dhe duke qenë se edhe në kazimin e grupit parlamentar më shumë kemi të bëjmë me një politik dhe goditje ndaj mazhorancës dhe kryeministit Shqipërisë sesa ndaj dy deputetëve. Normalisht ne në seancën e 8 maj do të kërkojmë, jemi në fazën që do të japim dëshminë deputetët dhe do të mbajmë qëndrimin ton dhe do të sqarojmë edhe një herë pozicionin e deputetëve, pra të mbrojtërve nga ne, që s'ka lidhje fare me akuzën. Në gjykatën e lartë dëshmoi deputeti i Partisë Socialiste Paulin Sterka, i cili deklaroi se kolegu Strazimiri është provokator dhe jo pak herë krijon insinuata në seancë. Ndoka dhe Ndreu akuzohen për dhunën ndaj deputetit të Partisë Demokratike Gent Strazimiri në korridorin e kuvendit në korrik të 2014-s.